Lidhja kryesisë grupit parlamentar të Partisë Demokratike për agjendën e parlamentit është ndërruar në një debat mes Flamur Nokës e Lulzim Bashës për Sali Berishën. Për më shumë se një orë, deputeti demokrat Flamur Noka ka akuzuar Bashën se shkeli statutin duke përjashtuar Sali Berishën, pa i pyetur forumet. Nga ana tjetër, antari kryesisë së PD-s Noka ka sjellë në vëmendje rrezikun që i ka noset Partisë Demokratike nga ky vendim i marrë personalisht nga Basha. Por për herë të parë, Lulzim Basha ka dalë kundër aksionit të udhëhequr nga Sali Berisha, duke deklaruar prerë se ai nuk do të lejojë mbledhjen e kuvendit kombëtar të PD-s. Nuk ka dhe nuk do të ketë grupim anti-amerikan në siglën e PD. Nuk do të ketë kuvend të PD që vë në diskutim vendimet e qeverisë amerikane. Gjendetje së kryesisë së grupit, Flamur Noka theksoi se vendimi për përjashtimin e Berishës duhej marrë nga forumet si e vetmja rrugë që Partia Demokratike të mos përçahet. Vendimi ndaj Berishës ishte një thik pas shpine për demokratët. Ke shkelur statutin, vendimin duhet ta marrë kuvendi kombëtar. Vendimi u duhej lënë forumeve të PD-s ta merrnin. Vetëm vendimi antar si se mban PD-n të bashkuar. Flamur Noka ka qenë një prej deputetëve që kundërshtoi vendimin për përjashtimin e Sali Berishës që në datën 9 shtator, duke theksuar se ky vendim dëmton Partinë Demokratike. Flamur Noka, Edi Paloka, Tritan Shehu e Isuf Çela janë deputetët që deri më tani kanë dalë hapur në mbështetje Sali Berishës duke u bërë pjesë e takimeve publike të ish-kryetarit të Partisë Demokratike.